بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. يمي نيمسيم تيتر ذا كركون باك ومانديه بريوش ndodh që gjejmë gjatë leximit në Kur'anin familjar që të na vijë një shkronjë me tenuin dhe basaj hemze ndërlidhse, basaj hemze ndërlidhse. Le të rikthehemi pak tek mësimi i tenuinit. Ne do thamë që tenuini është një nun me sukun i cili nuk shkruhet por se shqiptohet. Pra fjallën gjemian, nëse do të shkruaj, ashtu si kurse neve e ndigjojmë, atëhere do të shkunte në këtë formë. Gjemian, nun me sukun. Nuhun, nuhun. Pra kemi një nun me sukun. Adnin, shqiptimi është nun me sukun dhe shkrimi është me dy kesre, dy dhomme ose dy fetha. Atëherë, si do t'i lidhim dy fjalë të cilat ka tenuin dhe hemze ndërlidhse? Ne kemi thënë që hemzja ndërlidhse bie në rast bashkimi. Si do ta bëjmë neve? Gjemian alladhi. Hemzja ndërlidhse do bi. Në gjuhën arabe ka një rregull i cili thotë, nëse bashkohen dy shkronja me sukun. Pra gjemian, kemi nun me sukun, fjala e fundit, gërma e fundit e fjalës. Dhe fjala tjetër, dëja, se thamë hemzja ndërlidhse bie, kemi bën me sukun. Elledhi, lami i parë, është me sukun. Elledhi, lami i parë, është me sukun. Thamë, tek kur folim për shedden, që gërma e parë është me sukun, dhe gërma e dytë është me zanore. Pra kemi sukun dhe sukun. Atëherë rregulli thotë, nëse bashkohen dy fjalë me sukun, pra gërma e fundit e fjalës parë dhe gërma e parë e fjalës dytë, atëhere gërma e cila ka sukunin e parë do të marri zanoren i. Zanoren i. Në rastin konkret, atëhere neve do të heqim sukunin e nunit. Do të heqim sukunin e nunit. Dhe do të vendosim kesre. Do të vendosim kesre. Atëherë, si do të lexohet fjala? Do të themi gjemi-a-ni. Gjemi-a-ni. Përderisa kemi zanore, atëherë bëhet më e lehtë bashkimi, sikur se i morëm tek mësimet parëndëse. Atëherë themi gjemi-a-ni. Gjemianil ledhi. Bashkojmë kesren me lamin. Themi nuhun. Nëja do të marri kesre. Nuhuni. Nuk themi tenuinin, nuk e lexojmë tenuinin, por se shtojmë një zanore. Ajo do tjetë kesre. Dhe themi nuhuni. Themi nuhunib nahu, nuhunib nahu, adnin, adni, ni, adninil leti. Pra, ta heqim këtë shembull. Atëherë, gjemian, kur vjen hemzja ndërlidhse, themi gjemianil ledhi. Tu vendosim kesre dhe gjemianil ledhi. Nuhun,
نوح نب نه عد نين عد نين التي. Then you hear جميع الذي نوح نب نه عد نين عد نين التي. Kesrën ne do ta vendosim vet gjatë leximit në mënyrë që ta zbërthejmë, nuk do ta lejmë nunin e tenuinit me sukun, por se nunit do t'i shtojmë një kesër. Nuk themi ad nileti, sepse këtu kemi dy nuna. Kemi nunin e fjalës dhe nunin e tenuinit. Këtu kemi nuhun, kemi haja me dhomme, mirë po kemi dhe nunin e tenuinit. Themi nuhu, pastaj nunin e tenuinit do të marri kesrën. Le të marrim dhe një shembull tjetër. Jaume i dhin. Jaume i dhin. Si do ta heqim neve tenuinin? E heqim duke thonë jaume i dhini. Jaume i dhini. Nuni këtu do të marri kesrën. Dhe jaume i dhinis selama. Jaume i dhinis selama. Pra, shqiptojmë, e zbërthejmë tenuinin duke i shtuar një kesre tjetër nunit i cili është me sukun gjatë shqiptimit. Themi jau me i dhinis seleme. Misbahu nil misbahu.